Rikthehemi në pjesën e tretë të programit miq. Ora është 9:14 minuta. Për gjithë ju gjumashët që jeni zgjuar tani, mirëmëngjes. Edhe na keni kapur në këtë pjesë të programit ku do të flasim me dhe për Fatmir Dogën, i cili është një emër në botën e kinematografisë amerikane, pasi ka realizuar disa filma si regjisor dhe ka interpretuar gjithashtu edhe si aktor. Tani, talenti për artin edhe për interpretimin ka spikatur që në moshë të vogël, fitoi konkursin për dramaturgji. Më pas emigroi në Itali. Qëllimi ishte gjithmonë konstant, non-stop, karriera artistike, edhe ndronte që herë të shkelte në studiot ku në fakt bëheshin filmat e famshëm hollywoodian. Zgjodhi të vijonte rrugën më pas për në Kanada, përqendruar aty shumë vite, ndërkohë sot ai jeton në Kaliforni, Los Angeles, dhe ja ka dalë që të realizojë bashkëpunime me emra si Christopher McDonald, Stacy Keach, Michael Madsen, Rachel Hunter apo edhe emra të tjerë. Filmi i parë ku ka interpretuar titullohet In Between, midis, në mes, dhe ka interpretuar një rol dramatik. Ashtu sikur se shkolla në fakt ja ka mësuar. Aktualisht ka disa projekte në dorë, projekte kinematografike, të cilat janë shtyr pak në kohë, duke kujtuar edhe periudhën e pandemisë e gjithë këtë situatën. Zakonisht na thon që është tipi orëve të vona, edhe në këtë moment na pret në shtëpinë e tij në Skype. Fatmir, mirëmbrëma, mirëmëngjes për ne. Mirëmëngjes Isli, mirëmëngjes teleshikues të nderuar të Top Channel. Po, këtu është pak vonë, do më thëmë, po... Sa është ora fiks tani aty? Pa diskutim, sa është ora fiks tani aty? Ora këtu është 12:16 minuta e natës. Okej, okay. Mirë, tani, do në thuash pak me këtë prezentim të shkurtër që unë bëra, sigurisht përmbledha shumë vite përpjekje për të ndërtuar jetën, por njëkohësisht paralelisht edhe për të ndërtuar karrierën, që ti e kishe ndarë mendjen që në fillim që me filma do të kishe gjithmonë lidhje deri në fund të jetës. Tani me çfarë je duke punuar aktualisht? Çfarë u shty nga pandemia? Si të gjithë artistët e tjerë, you know, kur je në moshë të re dhe gjatë kohës që studion, krijon ato planet e tua, idetë e tua, edhe vit pas viti planet shtohen, hiqen, dhe më thënë rregullohen sipas situatave që vin. Kjo ka ndodhur edhe me mua, vazhdimisht, në gjithë jetës time kam menduar që merrem me filma, edhe mendoj është profesioni më i bukur në botë, edhe i kam dedikuar gjithë jetën time. Momentalisht, unë kam filmosur për 3 filma, në fakt, me Lionsgate, janë 3 filma shumë interesant. Njërin do e kishen filmuar në fund të prillit të këti viti, e kemi shty për të tëtor, edhe me shpresën që të rregullohen gjërat, jo të bëhen si që po bëhen, faktikisht. Tani, nëse nuk do të ishim në këtë situatë koronavirusi, edhe ti me syrin tënd regjisorial, i kapshëm për detaje dhe merakli, cilin sfond do kishe zgjedhur ti për këtë lidhje Skype, nëse nuk do të ishte shtëpia? Çfarë do i shkonte wake-up-i ton? Në qoftë se nuk do kishim këtë problem, atëherë do kishim një pak a shumë diçka të tillë, nuk e di nëse. E sa bukur. Edhe në kohë reale kjo, shumë bukur. E mbajmë këtë? E mbajmë këtë? Në qoftë se mbajmë këtë, pastaj do duket se kjo është po televizi, domethënë nuk është dash. Po, kuptoj që s'është si me pamë origjinale. Gjithsesi, bëj çfarë do duash teksa përgjigjesh, mund ta ndrosh sa herë do duash, mund të shkosh edhe në plazh. Ti tani un përmenda rolin tënd në In Between, dhe ti ke thënë dhe ne dim që je goxha kritik kur i rikthesh atë roli edhe kur e rishe veten. Tani, çfarë personazh interpretuaj ti atëherë dhe pse je kritik? Shiko, që të kthehemi pak në dramacitet, ta heqim pak edhe... Po, bëjmë serios tani, bëjmë serios tani. Bëjmë serios, ja. Shiko, unë faktikisht filmin In Between, unë kam shkrytur edhe skenarin, kam bërë edhe regjin, edhe kam luajtur një rol, jo kryesor, po kam luajtur një rol interesant, luaj një personazh shumë të keq, një vrasës, profesionist, edhe... Të më thëmë, ka qenë shumë fan, ka qenë filmim i parë, edhe ishte shumë vështirë që të bëja dhe regjin, edhe të luaje në film është vështirë, por ishte kënaqësi e madhe. Pa diskutim, po ku qëndron vështirësia më e madhe? Dhe ne e dim që në momentin që një gjë e duam shumë, edhe përpiqemi, punojmë, lodhemi, sakrifikojmë, gjithmonë ka një rezultat mirë. Që thotë,
kur dëshira është, po të duhet edhe një lloj fati, të duhet jesh në vendin e dur në kohën e dur, të duhet një shtys tjetër. Mm. O, në lidhje me punën konkrete, unë jam, domethënë jam shumë kërkues kash i vetvetes time, edhe kjo e bën, le të themi, vështirë në thojza punën, po nuk është as pak e vështirë. Në lidhje me suksesin, në lidhje me arritjen e qëllimeve, pastaj janë një serë faktorësh, si shteti edhe ti që duhet të jesh në një kohë të caktuar, një vend caktuar, edhe në anglisht i thon fatit, i thon kur përgatitja njihet me oportunitetin. Dhe më thon, në qovë se ti njihesh me oportunitetin dhe nuk je i përgatitur, Të roft. Nuk quhet fat. Po tani, ata që na ndjekin me drejt thon, si arritet ti të hysh në botën amerikane të filmave, të kinematografisë, edhe të merrje role që është një an, po edhe angazhimi si regjisor që duket goxha e vështirë. Na trego pak atë skemën tënde. Çka, rolet nuk ka se janë ndaj që shumë, sepse këtu flitet anglisht, edhe pse kam 30 vjet, domethënë këtu prapë anglishtja ime nuk është për shembull si çështë një personi që është lindur e rritur këtu, e kupton? Të aktrimi limitizohet në një farmase. Mund të kesh për shembull një aksent shumë të fortë spanjol, po mos harrojmë që bota ka, nuk e di se sa, po sa shkëndar janë, po edhe pjesa 500 milion Spanish folës, shko me një aksent shqiptar ose me një aksent balkan ose nuk është do ezi shumë gjatë, e këpëton? Kështu që regjia pastaj është ajo që ti e të gjitha mosit që të shprehesh, këpëton? Është shumë më e fuqishme, shumë më e vështirë, por është absolutisht e bukur. Absolutisht. Po gjatë gjithë sigurisht tim nëpërmjet punës tënde i ke dhe sy të hapur se çfarë ndodh edhe me koleg, po edhe patriotët e tu të shpërndar jo vetëm në gjithë botën, por megjithëse në Shtetet e Bashkuara, ku industria e filmit është një hallkë e rëndësishme edhe shumë e fuqishme. Edhe përgjithsisht më aq sa ti ke parë analizën që ke bërë, përgjithsisht aktorët shqiptar luajnë gjithmonë shpeshherë role tragjike edhe role dramatike në për filma ndryshëm. Duket sikur janë të prerë për këtë. Je dakord, të pëlqen si fenomen apo jo? Mendon se mund të bëj edhe ndryshe? Shikoj, ne shqiptarët mbajmë në ADN-n ton një histori shumë të pasur emocionale. Vim nga një natyrë që është shumë e pasur me ngjyra, me thyrje, me gjitha. Pastaj historia na ka skalitur, na ka bërë karaktere të jashtëzakonshëm. Por nuk është se luajmë vetëm role dramatike, kemi Jim Belushin, kemi disa aktorë tjerë që kanë bërë sukses edhe në komedi. Dram ka qenë edhe Bjona Qereti me rolet e saj në ato pak dalje që mund të ketë bërë, po do mendosh me qenë se jemi këtu. Gjithsesi, ti je duke punuar për filmin A Horse with No Name me skenar të Ron Althoff. Do na tregosh pak për këtë, për fabulën, për të na kuriozuar disi, edhe a ka nisur sugjerimet apo jo? Është një film i mrekullueshëm, është një skenar që sapo e kam marrë, domethënë thash, absolutisht këtë lloj filmi më mungon në ato planet e mia. Është një modern western, është një western, është action thriller, edhe është shumë funny. Shumë funny. Edhe filmi quhet Horse with No Name, do të thotë një kal pa emër. Domethënë është që aty tregon domethënë atë kompleksitetin e ngjarjes. Do kishën filmuar se është në prill, po do kemi shtyr për në tetor. Dhe janë konfirmuar aktorët. Andy Garcia, Thomas Jane. Andy Garcia, yeah, po. Po janë konfirmuar, janë rikonfirmuar edhe për tetor. Sepse në moment ato janë si puna e trenit, ti e ke programuar për një farë kohë, po nëse u mbet do filloj, ja, do presish trenin tjetër, se u rikonfirmuan para 2 javësh. Edhe i kemi për në tetor. Mirë, po punët nuk po shkojnë dash mirë, me thënë drejtën, në Kaliforni me koronën. Edhe momentalisht është mbyllur prapë çdo gjë, nuk filmohet absolutisht askundi. E qartë. Gjithsesi, me rikonfirmimin e këtyre emrave sigurisht japin vlerë të shtuar filmit, edhe në këtë moment kur ti je gati, dash zoti, sa më shpejt gati për kinemat edhe për publikim, do jetë mirë, sepse secili prej emrave të rreq vëmendje, çka është shumë e rëndësishme për një prodhim kinematografik.
Fatmir, ne të falenderojmë shumë që qëndrove deri vonë me gjithatë artistët e Gdhinë, e bëjnë natën ditë përveçse në Shqipëri, sepse ne na janë mbyllur klubet e natës, edhe artistët këngëtarët do këndojnë vetëm në dush tani, kur të duan, jo në ambient publike, që ta dishte për të dhënë informacion shpejt. Edhe këtu e njëjta gjë është, janë mbyllur të gjitha klubet, të gjitha baret, çdo gjë është mbyllur. Po, po këtë ngatron njerëzi që aty e kanë situatën nën kontroll sepse nuk ka probleme ekonomike kaq të mëdha. Fatmir, falenderoj shumë, shumë suksese, edhe patjetër në prodhime të mëdha do të shihemi sërish. Shumë faleminderit juve, faleminderit që kushtoni kohë dhe vëmendje emigrantëve si puna ime. Edhe ju përqafoj nga Los Angeles. Edhe në ty, gjithë mirat. Kishim Fatmir Dogën, aktor, regjisor nga Los Angeles.